Faleminderit Isa për pyetjet. Së pari, garantoj çdo shqiptar se kur nuk do të mbroja një akt korruptiv nga cili do që t'ishte. Por, kur nuk pranoj dot, akuza politike ndaj cili do qofshin ato. U do ndalem vetëm në dy prej tyre më kryesoret, Isa. Si që keni lexuar ju dhe unë, Altin Mercenari shkruan në paçavurën e tij se Monika Kryemadhi dhe Meta kanë favorizuar biznismenin Shatku me një linjë interkoneksioni apo një linjë transmetimi. Po çfarë thot dokumenti? Çfarë thot korespondenca e Monika Kryemadhit me Shatkun? Zonja Kryemadhi i thot Shatkut në mesazh se un e takova zotin Rama dhe e pyeta çfarë po bën me problemin e Shatkut. Edi Rama mu përgjigj: bëjeni urgjent dhe Shatku ja kthen. Ky është lajmi më i mirë i vitit. Isa, unë, ti dhe çdo qytetar, në këtë rast, kuptojmë që ka një raport Kryemadhi Shatku Rama. Është shumë apo jo? Dhe del shumë qartë se dhurat madhi është Rama. Ndaj dhe Shatku shprehet se ky është lajmi vitit për mua. Tani, a mund të pranoj ndërgjegja njerëzore një njeriu? Një akuzë të ngritur ndaj Kryemadhit dhe Metës, apo vetëm Kryemadhit, dhe jo ndaj Edi Ramës, dhurat madhit. Më thuj, a mund të prenosh në qofë se ka korupcion, më fale, se unë, do diskutojmë për kandal, a mund të prenosh akuzën për një përpjekje që ka bërë me vendim vonë, këta o që ndorën nga jo vilë dhe nuk e morën, hynë marveshje me një bizmen për një vilë dhe për t'i kalua ati një ligjë në parlament. Për t'i kalua një ligjë në parlament. Dhe më vonë o që ndorën nga kjo vilë, por ligjë nja kaluën. Isa, me këte gjë Lëpirës Dumani te i kalon imaginatën e George Orwellit, te i kalon imaginatën e Franz Kafkës, te i kalon çdo lloj akti me shkrim të ish xhelatëve të sigurimit të shtetit. Ilir Meta dhe Kryemadhi kishin gjithsej 20 deputet. Një ligj nuk mund të kaloj kur përveç se për tutkun apo dum Dumanin dhe grupin e ti kriminal në SPAK. Prit, se kjo është vetëm gjysma, unë e kuptoj që ka njerëz të cilët thonë pse ka qash për Berisha, po shumë ashpër, sepse me këta akta ta kanë fyrë çdo shqiptar, kanë përdhos kushtetut, parlament, dhe çdo gjë tjetër.
një njëri me 20 deputet s'mund të kaloj kur një ligj në parlament. Ligjin e kalon ai që ka shumicën e deputetve. Dhe ky njëri që ka shumicën quhet Edi Rama. Po lëpir zdumani e si gatshëm të lëpi dhe këpucë të ti. Dhe të shpërftyrohet në një shkallë të tillë para shqiptarve. Dhe jo ta pyes atë. Prit, s'ka përfunduar akoma. Çfarë thotë Edi Rama për këtë ligj? Ju lutem. Çfarë thotë Edi Rama për këtë ligj? Me datën 9 Me datën 9 tetor të vitit 2014 Edi Rama e quen këtë ligj. Ligj epokal për minjerat. Dhe thot se nuk është një ligj do si do, po është një ligj strategjik që ndan epoka. Tani, kujt i besoj unë? Edi Rams, që thot se ligji të cilin e kërkoj biznismeni ndan epoka dhe qenë ka epokal, apo ti besoj Altin Dumanit që akuzon për korrupsion për këtë ligj që kaloj, për këtë ligj që se kaloj, e s'mu ta kaloj dhe me 20 deputet i lirmetën. Së fundi, Altin Dumani, Edi Rama, Altin Dumani, dhe bastardi Enver Hoxh me trafikantin, me Ilir Shullazin, janë përgjegjësit kryesor për aktin më të shëmtuar në historinë e këtij shteti në 32 vite të fundit dhe në historinë e Evropës. Pusin, goditjen, zvarritjen, rëmbimin brutal të një qytetari në hetim të një ish kryeministri, ish presidenti, ish kryetar parlamenti, vetëm po urrejtjet e Edi Ramës. Në thonë, dhe jam duke, se Edi Rama i konfirmoj një kolegu të tuaj, që e ka shumë për zemrat kolegë, se e bëra, s'mund mos e bëja atë kundër Ilir Mecës. Edhe unë i thamë turpi të mbuloft, faqezi, tregove se e bastard i babës të në gjelat, që urdhon të varen e kundërshtarve politikë, për mendimet ndryshe dhe vargjet kundra tij.